Ndëruar të rishikues, është koha që të realizojmë dhe intervistën tjetër të radhës, ashtu si që kemi paralajmëruar qysh në fillim të programit mëngjesit. Tashmë Arlindën e kemi në studio. Mirëmëngjesi Arlindë e dashur dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë për ftesën. Arlindë, urime pavarësia. Faleminderit, urime edhe juve edhe gjithë shqiptarëve, edhe pse kemi thënë edhe dje, po po thojmë prap. Se halo po vazhdojmë, po më duket. Natyrisht, festa vazhdon. E dim që ka kohë që mirësh me muzikën, Arlinda, dhe ke shumë këngë të realizuara. Por, do të filloja me klipin e fundit, e që është promovuar dje nëse nuk gaboj? Po, është promovuar dje, është kënga për nënën Zahide. Një këngë që po pritit shumë mirë, një këngë që e kom këndu me shumë emocion, edhe një këngë nështë ta që është këndu pak për nënën Zahide. Vendosa ta këndoj, ideja ka qenë e babit tim, edhe shpresoj që do të shkojë mirë. Unë e kam dëgjuar dhe kënga vërtet më ka pëlqyer shumë. Kishte një tekst shumë prekës, kishte një klip të realizuar shumë bukur, përgëzoi. Faleminderit shumë. Dhe po si lindi ideja? Nga se kemi thënë që nën Zahideja është përmend. Po, është përmend. Kënd dediku vetëm Zahides, nën Zahides nuk kam dëgjuar deri më tani. Po, edhe unë në shtan nuk kam dëgjuar, duket që nuk ka. Babi më ka shtit tashmë herët. Më ka thonë para shumë kohësh që kemi realizu një këngë për nënën Zahide edhe më të vërtet më nxis kom prit me realizu. Edhe mund ka jep një emocion vetë kur e kom këndu edhe kur i kom pa realizimin edhe këto nuk e di pse. Aja ka qenë një nënë e madhe, një nënë e gjithë shqiptarve, jo vetëm Hamzës edhe Ademit, kështu që shpresoj që do të pritet mirë. Dhe sigurisht që emocionet kanë qenë shumë duave gjatë realizimit të këngës, gjithashtu dhe të klipit, duke parë atë pjesë, thotë. Po, kom pas përnime emocioneve, ndike ka njerë si me kajtë ashtë të kure kom parë, nuk e di pse, por më duke sikur me ka nona jem, ose gjyshja, ose që kam për jetu luftën e shumë sene tjera. Po, sa e përket realizimit, mori shumë po realizimi i konzës? Jo, nuk në ka marë shumë po, kemi pas pak problem me erën, ka fry, do më thonë, era, sepse në prekaz ato e fry njëra gjithmonë. Por e kemi realizu, më brenda ditës, kryesisht të 10% edhe të kanë qenë gjenime të prekaz, edhe një pjesë ka qenë në morin, po e kemi përfundu mirë me sukses. Dhe ke sjellë si dhuratë për të shikuesit për pavarësinë, në rastin 60-vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Kom dosh me realizu një herë ma herët, po thash pse mos ta realizoj pikrisht për këtë datë rëndësishme. Në ditën më të bukur, të datën më të rëndësishme të popullit tonë. Ti kthehemi tash më pak rrugtimit tënd, Arlinda, si këngëtare. E filluar që herë të merresh me muzikën dhe me sa di, vjen nga një familje muzikantësh. Po, një familje me shumë traditë, me një familje me shkollë shumë të madhe, dhe të muzikës. Edhe pse vetë nuk jo me shkollë të muzikës, por familjen e kam shumë të shkollume, edhe me traditë, jemi rritë një familje që shme thonë të mirë, një familje të shëndetshme, një familje me shumë harmoni. Babi nga ka shtitë të gjithë dhe nga ka fokusu në muzikë, edhe mirë po hecë, mirë jem të gjithë. Dhëtë është prindi babaj, vëllau që mirët me muzikën? Të gjithë jemi, por ne këndojme dhe ndarësma, me babin e me vëllon jemi non-stop ndarësma, zbashkë. Dhëtë, Regjama, me dje që në fund të intervistës dojnë dëgjojmë këngë dhe dëshofim klipin të tëri, me që se ta shko pas ko është duke u transmituar pjesë-pjesë edhe klipi, Arlinda. Në që mu është fillove të këndoje, kështu pak, më me seriositet? Ndështa këto vitet e fundit, sepse nuk kom pas shumë dëshirë të këndoj, të thamë sinqerisht, kom përmend shumë herë, por... Nuk e dasht i fëmi? Nuk kom dasht, jo. Babi më ka bë këngë edhe kur kam fëmi, gjithë kanë dëshirë me këndu, unë e jo, nuk kom pas dëshirë, por ja kom plusu babi dëshirë, fillimisht, edhe mandej më ka inë qap tashmë, edhe kam dëshirë të merëm, kështu ta manë seriosisht. Këto vitet e fundit, e tashmë se kom planë më nëjlë. Arlinda je dhe ekonomiste? Po, ekonomiste. Ekonomia dhe kënga? Po, përshtatëm pak, me menagjimin, me shumë sërë. Po, si jo. Po, si jo. Dhe ke patur dhe në kra dhe familjen të ndë është një minesë? Edhe familjen, edhe babin, se dhe babi është ekonomist, por kështu që mirë është. Duke që familja, antarë tjerë këndojnë muzikë klasike, nëse nuk ka bëj? Po, jënë... Ndërsa ti e fokusuar ka muzika popullore. Po, edhe vëllezërit i ka marë simtarë të muzikës. Ata kanë përfundu shkollën e muzikës, ata sigurisht të në fokusu në muzikën klasike më shumë, por në muzikën popullore.
dhe nuk do e ndryshosh të zhëndër, do të eksperimentosh. Jo, si do mos kënge në mirë fillë shqipe asë njëherë. Por do t'i qëndrosh besnike këngës? Pa tjetër, që po, sepse jëmë rritë një familje të tilë, një familje ku është kultivu muzika, e mirë fillë shqipe, ku është kultivu dhe folklori, dhe nuk bënd të dalim, një breza teribile të pak të në të mundohem e të harujmë këtë, mësë të dalim shumë prej vetës. Alinda, sa këngë gjese e ke realizu dherë më tani? Këngë të juaj atë? I kam ndështa... Këni dhe përpunimet të disa këngë? Po, e se i kam dhe disa përpunimet që nështa më kanë bo këgja bujnë, të them. I kam përpunu dy këngë, këngën e Tahir Sinanit edhe këngën e Tahir Mehës, që i kam pas veshën edhe tirqët edhe kam plisën. Dhe kjo të bënë ty edhe më të veçantë? Kjo më ka bo më të veçantë, edhe kështu që jënë pritë mirë. Ashtë më do të realizoj edhe disa këngë të tjera të mija. Po, tirqët, cila është arsyeja vendosë të i veshës ato? Po të regoj që jam një burneshe vërtet, pëse jo. Ma një femën e fortë shqiptare. Po, pa tjetër. Po, kënga se përket shtuar dhe Tahir, në pak, është realizuar me klip, apo? Po, kemi bërë disa klipin mërënda gjirime vitit 3, sepse e është një këngë këngëtare Talit Gashi, që me ka leju të këndoj e dhone. Është realizuar një ambjent të mbyllur, dhe po, ka dojnë mirë. Do shtaja pjesa kur kam dojnë tjerë, që s'ka pas nevoj shumë për skenat mrapa tjera. Ka qenë fokusit dhe one pa tjetër. Dhe zëri bukur, Arlinda e bukur. Po, po mirë. Arlinda, duke realizu tashmë diçka tjetër? Po, i kam plan... Po, i kam plan... Po, i kam plan... Se e luan pak kongën le dëgjohet edhe... Jem të i punu dhe dy projekte, një projekt vetëm e një kongë tjetër. Dështa një ritëm më ndryshe, edhe një kongë me babin, që do tjetë edhe një kongë shumë e mirë. Në zblosht pak në shumë se pari për këta me një ritëm tjetër, më ndryshe. Atirojmë së vritë, ta. Kur dhe e kuptojmë? Po, ndështa nuk dhëtë shkoj shumë kohë, dhë të realizojmë. Të këtë vitë? Po, po, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër, nuk dhëtë shkoj shumë largë. Nësë është gjatë verës, atër po e bje që do tjetë diqka ritmike. Po, po. Ndështa edhe para verës, nuk e di të shofim si po shkojmë punë, po edhe kongën me babin do tjetë një kongë shumë e mirë. Po kjo me prindin, me babajnë? Kjo të tjetë një kongë bia babës Shrot Galica. Si edhe një herë? Bia babës Shrot Galica. Bia babës Shrot Galica. Po, s'po zbëlloj shumë, po do tjetë pak surprizë. Me qënë se po më shkon shumë kjo pjesë dhe vendosëm që ta bojmë një kongë të tjilë. Dhe aty nuk kam atyshe që nuk të tjeshe veshur dhe shota. Do t'i veshim edhe ato pa tjetër. Nuk e që i donë shumë ato. Po, i du. I bënd të gjesh më e fort kur ato ke veshur? Po, e vërtet edhe njerëzit këshyrin më ndryshe, njerëzit vlerësojnë ndryshe. Edhe është më erët si një femën të fort, si një femën burneshë në shta. Edhe në shta është edhe kjo pjesë që me të vërtet i ndina mi, i ndina shumë e veçantë. Alinda, natyrisht nuk është e lehtë, ti je edhe ekonomiste, si dhe ti je edhe këngëtare, të dyja të kërkojnë shumë për pushtim. Po si a del? Apo, me sa di unë, ti je duke bërë një pauzë në pushtim? Po, për punën si ekonomiste e kam lënë për momentin, nuk jam të punu, edhe pse po më dalin punë të tjera menaxhimin e këtyre, por sigurisht do të punoj. Por ndoshta tashmë gati edhe vera veç po vjen, përgatitem për sezonën e dorësmave. Edhe besoj që do të punoj sigurisht prapë. Po diku në ndonjë festival, Arlinda, do të kemi prezente? Po, do të kemi, pa tjetë në festival, ndoshta në festival, në festivalet të mbaja që ja vlenë të shkujmë, pëse jo. Dërim tani, nuk e marrë pjesë, apo? Ndoshta, ko marrë pjesë shumë pak. Apo? Do të jemi edhe në Popinu, që kësë pa tjetër, sepse tash është afer. Ndoshta, këto festivalet që jenë super të mbaja, super lirësume, kam dëshirë që t'jemi gjithmonë. Po është të rëndësishme të marrësh pjesë? Që me ndonë ti? Me qënë se e përmende, këmë realizu këngë ma herët, edhe nuk jëmë lirësu as pak për zonën, edhe kështu që i kom lanë këto festivale, këto gjana. Nuk lirësu është, do më thonë, nuk lirësu është, e na nuk lirësu talenti mjaftushëm. Si e kemë talenti, nuk lirësu është, do më thonë, edhe për këtë arsye. Ando nuk lirësu është drejt? Nuk lirësu është. Edhe e kom lanë, nuk kom marrë pjesë në festivale. Kom konkuru shumë festivale, s'pi përmendi, që kanë qenë shumë të mdoja, edhe Shqipëri, edhe në Kosovë. Më thonë, nuk kom marrë e-mail këthyse në shtapër, me më të regu që je pjesë marrës, ose një shka. Kështu që e kom qitë e kom lanë. Se cila ishte arsyeja? Nuk e di arsyeja, nuk kanë të regu asë njëherë. Në shta u dash me dhonë pare, ose një shka.
ti shkonde. E po, është shumë e vërtetë, tash nuk vëmë përmend, po mua ka ndodhur, më kanë kërku parë, domethënë festivalin sot ti më marrni çmim ose diçka, kanë kërku parë. Kanë kosto, domethënë. Po, kështu që s'kam pranuar asnjëherë, edhe sigurisht që nuk pranoj. Ja, çan metoda tjera, mënyra tjera për të promovuar. Patjetër që po ne që këndojmë live, njerëzit e vlerësojnë, e shohin, edhe jam shumë mirë me angazhimet e dashmave me këto. Aty domethënë vlerësohesh më shumë ti mendoj, edhe kështu që është umhec mirë. Super, jam shumë e lumtur. Po si pritesh kur je pjesë a hengjeve, kështu të ndoja familjare? Shumë mirë, se ndoshta ka rëndësi edhe që jam edhe me familjen. Po. Edhe sigurisht mundohemi që të organizoj mirë, sepse rëndësishme është këndosh mirë, po është rëndësishme edhe si të organizosh një dasëm, po. Sepse mendoj që këngëtarja ka një pjesë të rëndësishme dasëmës, mbarët prej këngëtarit. Kështu që mirë është mirë, në përgjithësi babi na ka mësuar të gjithëve, kemi marrë tashmë në dorë që thojmë edhe super është. Ja, sa është rëndësishme të kesh dhe atë mbështetjen dhe përkrahjen morale nga familja. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Tash familja është gjithçka, po kur e kemi mbështetjen të madhe, me të vërtet ja vlen. Edhe s'ka më ndalë asnjëherë. Se ndoshta mos të kisha mbështetjen e familjes, nuk do të kisha mirë me muzikë asnjëherë. Ndoshta edhe dhe një pyetje me qëse minuta që shpejt pritin Arlinda. Edhe duhet të patjetër që ta shohim dhe klipin që ke realizu. Dhe për fund, familje, muzikantësh. Dhe mund ta marrë në mend në ndonjërin prej hengjeve familjare, ju s'keni nevojë të ftoni askën tjetër, po të keni ju ata. Jo, do ta martoj vllahën si vjet, do të këndoj vet. Po ku ka më mirë? Po. Vetëm lejo të lutem që t'i falenderoj bashkëpunëtorët e këngës, kompozitorin për tekstin edhe muzikën, kompozitorin e madh Naim Gjoshin, muzikën Fatos Canollin, për videoklipin Blerim Gjinovsi dhe Zamir Zëriqi, po ashtu e falenderoj me dhe Milaim Zekën që nga ka mundësu lejimin e videove t'i marim nga YouTube për realizimin e videoklipit. Falenderoj shumë. Alin, do t'falenderoj shumë që gjete ko e të ishim sa firën program në mëngjesit, që të anvisht në të mëngjes nga istogu i bukur, nga pjesë e bukur e duga gjinit. Falem derit shumë, ishte një knatësi, jo marrë me shumë qef, edhe pësë jëmë zgjuherit, po jo marrë me shumë qef. Nëse ishte dhe imja dhe të presim sërish në studio. Pa tjetër, falem derit shumë. Dhe nga zbulash pak më shumë rreth këtyre planeve, projekteve të reja që do të najsjelësh. Falem derit shumë.